Personi që mbeti i vrarë gjatë grabitjes spektakolare në aeroportin e Rinasit është Admir Murataj. Këto janë momentet kur bashkëshortja e tij, vëllai dhe të afërm të tjerë morën lajmin në morgun e Tiranës. Krahasimi i gjurmëve të gishtave në bashkëpunim me policinë greke solli konfirmimin e dyshimeve se bëhej fjalë për Muratajn. Vëllai i grabitësit që mbeti i vrarë gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë Sen Murataj thotë se Admiri mund të jetë përdorur nga të tjerë, ndërsa një mesazh ka edhe për autoritetet dhe shokët që e lanë në rrugë. Janë të përdorur vegla, besoj që janë vegla. Vegla nga kush? Do t'ja gjanë fillin ma vonë, do vi momenti t'ja gjanë, se si mund tjetë. Organizator, Admir Murataj e organizator ngell i vdekun vënë tjerë t'ike. Organizator ngellet, tjerë t'ike, dhe më thonë, a i ngellet në mes rrugës balë, i vrarë. Po si gjithë i policia do gjanë me mënyrat tullë. I kërkuar nga policia greke dhe ajo shqiptare, madje i shpallur edhe në kërkim ndërkombëtar dhe i cilësuar person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, Admir Murataj nuk nguroi të realizonte një tjetër supergrabitje, i ndihmuar të paktën nga 3 ose 4 persona të tjerë. Sipas hetimeve në grabitje janë përdorur dy furgona, njëri prej të cilëve me mbishkrimin hetimi tatimor. Persona që kanë analizuar kamerat e sigurisë bëjnë me dije për Vision Plus se e gjithë grabitja ka zgjatur 4 minuta e 30 sekonda. Ka qenë ora 14:58 minuta kur furgoni zhvendosi një blok betoni duke e tërhequr me zinxhir dhe shpërthyer më pas me forcë portën e zjarfikësve. Në orën 15 furgoni me mbishkrimin hetimit tatimori është afruar avionit ku po i mbarkoheshin paratë. 2 minuta më pas furgoni del nga porta fundore e pistës që të nxjerr në rrugën dytësore e njohur si ura e Zezës. Një togë e forcave të ndërhyrjes së shpejtë që prej më shumë se një viti qëndron në gatishmëri pranë aeroportit, i u vu pas grabitësve dhe pasi shkëmbeu zjarr në lëvizje për më shumë se 500 metra, arriti të neutralizojë një prej autorëve. Të tjerët i shpëtuan ndjekjes së policisë pasi u larguan në drejtim të rrugës mes Qerekës dhe Niklës me një furgon tjetër i cili u gjeti djegur në zonën e Bathores. Ndërkohë uniformat blu mësohet se kanë ushtruar kontrole në disa zona pranë fushë-krujës, ku dyshohet se autorët kanë humbur gjurmët bashkë me miliona euro të grabitura.